edhe i ngrit dur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe ban një dua. Edhe hala pas dri prej mimberit tina apo biçat e venit ku ka hipën, ja nis me ra shi. Edhe bjen një ditë, e bjen dy ditë, e bjen tre ditë, e bjen katër ditë, e bjen pesë ditë, e bjen gjashtë ditë, të shtatën ditë vinë përsëri te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe i thojnë: o dërgumi i Zotit, ban dua, let nalet shivi se na i shkatëroj shpijat edhe na i shkatëroj hajvanat. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam qohët edhe ban dua e thot: Allahumma hawaleiha la aleiha, o Zot, që e shivin për rreth Medinës, jo bashkë Medine. Edhe me këtë dua pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hala sot e sot kur bjen shi në qytetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, bjen me karar, ama i shivi më i madh bjen për rreth qytetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është pra një prej mucizeve të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Po për në vende tjera për të cilat s'ka bon dua pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ne i kam mësuar një dua të përgjithshme. Edhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: kur të ishini që janë të ardhë rrejt e zeza, lutna Allahun dhul gjelal dhe thoni: Allahume sukja rahmetin wa bereke, la sukja adhabin wal gharak. O Zot, këto rrejt e cilat po vin, qoj me bereqet edhe me rahmet, e mos i qo me azab edhe me përmbysje. Qështu ashtë suneti për pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam për me rujtë malin ton edhe me rujtën venin ton e me rujtën bereqetin ton, që saher kur shofmi që puna vin rejt zeza me bon dua. E a thu val, sa e bojnë anë këtë dua? Kjo ashtë një pikpytje e madhe. Po njës namaz për herë, une si hoxh, sa e bajnë? E Zoti e ditë mas mirti. E masënej se cili pineve me parashru këtë pytje. E me konë se vinë rejt e zeza, edhe s'kemi bon dua hiq, atërë kush i ka fajt? Ha? Na i kemi fajt. Se na e pomë që përna vjen dënimi, edhe nuk u lutëm hiq. E kur nuk lutësh, atërë dënimi të merë për para. E Allahu Dhul Gjelal e bjen shembul poplin e Junuzit. Thot të gjithë popujve kër ja kina pru dënimin, dënimi i ka kaplue me përjashtim popli Junuzit. E popli Junuzit i ranë se ishte Allahu Dhul Gjelal, e Allahu e largoj dënimin pëtinve. A na kër ta shopi që edhe nga të batis, hala qojna i nati, edhe hala nuk dina mi thonë Zotit, o Zot, me rahmetin tanë, me mëshirën tanë, në ruj edhe në mbroj. Po na bashkë atëherë asdisbi, edhe bomi budal halama të mëj, edhe nuk i nana budalakijat e tona heq. A jo veç mu asdis, edhe mu bo budal. Po vetëm se me ushqy me haram, edhe me pi prej haramit, edhe me hec me haram, edhe me uvesh me haram, edhe kur ti ngrish durt, badjava, nuk pranohet doaja, lutja. Si kur shka ka arën hadithi dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, a e rifja nishë me shku në qabe, ha? Për me bo i badet. Edhe ka thonë lebejk, Allahum e lebejk. Po të përgjeshna, ty o Zot, po të përgjeshna, e i ka ardhen thirje, piqilit. E i ka thonë le lebejk e vela sadejk. Nuk ka përgjeshë për ty dhe nuk ka gzim për ty. Për shka? Për atë asyje se mjeti me të cilin ti po dhe tonë ashtë haram, hajën të cilin po e panti ashtë haram, pijën të cilin ti po e pin ashtë haram, enna just të gjabule, e qysh Allahu Dhul Gjelal me ta pranu e lutjen ti. Së pranohet lutja, pëse se pun t'i ki haram. E na, qysh i kina pun t'i? Pun t'i kina mëzvet. Kryeqyteti i Republikës 2 Shqiptare, Prishtina, se Republika e parë, Republika e Shqipnisë, Republika e 2, Republika e Kosovës. E inshallah na, da njëherë bomi Republikë. Kryeqyteti i dytë, i cili më stamë 100%, për 90%,
nuk po tham 100%, po 90% janë musliman, me emnat muslimanve, e ato burat e mdhaj, se u knaqen Evropa, e u knaqen shkijet, e këto mbetën për mas, hajde ta festojnë ana ditën e birrës. Lështa birë nuk e merë një vesh, ka është pivë, e pëtën. Edhe ka qëkësht nga për Kosovë, plot reklama, ma e mira e pejes, dhe me ke birëria e pejes, dhe me ke s'ka pivë me to. E kur t'ja nisi njerëzit me u krenu me haram, edhe kur t'ja nisi njerëzit me bon haram, edhe më smiju më ardë marë e hiq, pre Allahu Dhul Gjelal, atër Allahu ta qënë një shi, ja ta qënë një tërmet, ja ta qënë një musibet, ja ta qënë një luft, që për marë në veti. Po nëse nuk donë marë në veti hiq, qënë ti si popull, e bjen një popull, shka kanë me njoftë Allahu Dhul Gjelal, edhe shka kanë me madhnu ata. E ne, knena kufinit, e zojna vetin pak si ma fetar, edhe e zojna pak vetin si ma musliman, edhe e zojna vetin pak që e njofë me Allahin pak ma shumë. Ama kemi arë në një situatë shumë të keqë. Cila është e situatë? Situatë është se thotë për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem, men ra amin ku mun kërën fel jugajir bjedi, fejlem të stëti fe bilisani, fejlem të stëti fe bikalbihi, wa hadha edhaful iman. Kur dikush pi juve e shef një pun të keqe, le ta ndron atë punën e keqe me dorë. Po nëse nuk ka mundësi me dorë, me gojë. Po nëse nuk ka mundësi me folën, me zemër, po kjo janë pika më e dobte e besimit. E na ditë për ditë jemi dupa budallakijat edhe çoroditjet, të cilat do thotë janë duke u bënë na, po kur kush pi neve nuk po qohet me nal me dorë. Pse? Pse nuk jemi na pushtet. Po mirë, pushtet nuk jemi, po me folë, po pritojna me folë. Pse? Po vallaj, si të folësh, bon shikeq. Po me zemër, e zemrat nuk mujna mi pase, aja punë e më shefte din vetëm se Allahu Dhul Gjelal. Ama, që ta shka për e shofëmi na, besimi, apo feja, apo praktikimi i fejes, ma te për ndodhët na për qytetna, se na për fshatna. Fshatnat, e sidomos do thot malësia, ja ka nisin me harruë fjallë në Allahu Dhul Gjelal. E kur të harrojsh fjallë në Allahu Dhul Gjelal, Allahu të banë tërbi. E kur të banë tërbi, duhet më këthi mas. Nëse këthehesh, kur të alisesh, por nëse nuk këthehesh, atëherë shpërngull me ka krejt. Lusë Allahu Dhul Gjelal me na këthi neve të mas, me na bo prej burave të mirë, e mos me na bo prej burave të këshi. Për shka? Se për Amiri sallallahu aleyhi ve sellem po të abësone dhe po thot, me konë se nuk urdonin punën e mirë edhe nuk ndaloni prej punës keqe, Allahu Dhul Gjelal ju hec juve edhe bjed një popull, të cilët popull kanë me urdonu në punë të mira edhe kanë me ndalu prej punëve të këshia. E ne pra e kemi për obligim që kur shofmi që si katastrofa, edhe kur shofmi që si rënime, e dënime, e shkatërime e tërmete, me u solidarizu me vllaznitë tonë, po jo veç me mjetë financiare, jo me aqu dikujna veç një batani apo me aqu një kilë buk, po me shku dhe me thonë, o burë, mësë mërzit, po biri vetit mas, o burë, mësë mërzit, po kjo pun është problem, e dikush ka gabu dhe njësen, si kur shka është e meselja të cilën e kalzojnë për ato djemë të hoxës. Një dit, një hoxës, u kia kishte hangër muzatin, ama atë muzatin e madhë bashkë lavdrës. E këto shka në kona përkatune e dinë si shka dhe me thonën me ta hangër u ki muzatin e lavdrës, se me të papun. Kur vinë djem, i thojnë o bob, u kia hangër muzatin. E hoxha për thotë, qyshta uki me hangër muzatin tem? Po baba i uka, nuk vetaj, ashtë i hoxhës apo i kujna. Jo, jo, tha, nuk ka problemi, tha, të uki, tha, problemi a, të shpia e jonë. Po kalzoni qëfar domi kini bo, se uki rastësisht nuk e hanë muzatin. Na kina bo një dam, po uki e ka hanë. E i murë në djemë pytje, kër i murë në djemë pytje, ti djali madhë,
Tho, jo valla kur gjon, po ti i dyti jo kur gjon, po ti i treti. Valla be ba po tha, filan kujshijës, kur më ke qu me shku me morën filan sanën, ja ku më shkel kalamoqin. E u qu hoxha, edhe shkoj të ara e tina, edhe i numroj sa kalamoqa e ka bo dam, që kaq. Shkoj të hamari i veti, ngarkoj ato kalamoqat edhe talat, edhe shkoj të kujshijë, e tha, o kujshijë, ma ban be halal se ishtë bon pa dijen teme, e shqyqyr shka Allahut, shka e qoj ukin, me mësu mu që gabim jam. Tha, valla be hoxha, dhe ti ma ban halal se saher kur ka bëzhe dersë, e kur ta pasha atë mjekrën dhe bardhë, si capi të livrit ati, në hytëve, thë isha kid, nuk pi drejton gjem të vetë, po do në neve me na drejtu. Po, ma ban halal, edhe morën halalëk, edhe usos kjo punë. Ata të cilët janë njerëzit menqëm, bjen uki edhe i mëson se ku janë të gabu. Ama ata të cilët nuk dojnë mu drejtu, një qinë mi uqë mi aquë, atërë nuk morin vesh. Sikur shka na u kanë shlu neve, uqët, ushtë e shkijeve, po edhe ushtë e muslimanve. Edhe na i mshelin djemë të matë mirë tanë. Edhe krejt na heshtë me kërkush një zonë nuk e folë. Me preashtim një kim me metit, isha Allahu dhe gjilale erun. E qysh me morë vesh na, që për një me ka terrorizm të na, kërkush halon nuk ka dek për djemëve tanë. Qysh me morë vesh na, që për një me ka terrorizm, e kërkan halon nuk e kanë vra. Qysh me morë vesh na, që për një me ka terrorizm, e halon një ur nuk e qunë në hava. Po krejt gjonat të mëntume. Sikur shka e mëntun, rashta shkilozja, i vrajtën Pakistan, e masën e pagun denim, ama denimin shka e kanë pague, në gjykatën botërore nuk e kalzojnë hiq. Po masën e i vrajtën djemë të vetë, e na i gjitën neve. Po masën e i vrajtën Harun Alijen, e thanë që janë terrorist, gjunaj pa faj hiq. E i banën 100.000 pun, a pun të tinve, shka e kanë vedhë dërgjavën, e kanë prishket popull, e kanë nalë ekonominë, e nuk na njevë dunjoja, ato janë të temiz, ato janë të pashtë, ato s'ka kush mi denu. Ama kjo dunjo nuk kanë veç këtu. E nësë kina me dalë për para bandinës, Allahu dhe gjelal. Jo njerëzve, po edhe hajvanve, aj hajvani shka ka posë brina, e ka vra dhe një kanë shka nuk ka brina, edhe atina, Allahu dhe gjelal, ka mi adhon hakin. E kur t'ja ebë hakin, ka thonë Allahu dhe gjelal, a i morët hakin krejt, po e qëta ju hajvant nuk ka për juve gjenet, bahoni dhe. E kur ta shofin qafira që hajvant u banën dhe, edhe e morën hakin e vetë, kanë me thonë, ah, me konë edhe na të bomi si hajvant, që letë na i për neve hakin, nuk ka problema me të bomi dhe, mos gjegimi në gjehenem për gjithmonë. Allahu dhe gjelal në Kur'an për to thotë, ja, lej, teni i kun të të raba, ah, me konë t'isha bo adhune dhe, ama i dhe nuk bohët. Nëse ka bo zulum, a pa dyshim që janë të bo zulum, jo veç në poplin tonë, po në poplin e vetë janë të bo zulum. Po të na popli thotë, për inatit të rejes, isha olam dek gjali. E këto për inatit tonë, dojnë me alujt nonën edhe poplit vetë. Duke e lomë për mrapë poplin e vetë, duke mos e avancu për para, duke mos e quë ekonominë për para, duke dashtë me shkatruhe, poplin e vetë e me ta veç edhe na të shkatruhemi. Ama kjo punë nuk kanë dorën e tinëve, po kjo punë është dorë në Allahu dhe gjelal. Ka donë Allahu dhe gjelal me ngrit, mu që krejt dunjoja, me shkatru, së ne shkatrojnë. Po ka donë Allahu dhe gjelal me poshtërsu, mu që krejt dunjoja, me ndihmu, së ne ndihmojnë. Se që shtu nga kam suhe, për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, rufja atil aklamu, wa gjethet i suhuf, po thot për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, lapsat me të cilat ashkrujt për caktimi jonë, janë ngrit, nuk shkrujnë më. Ndërsa fletat në të cilat a shkrujt a i përcaktim, janë tha. Mon të nuk mundet me shtim dikush, as nuk mundet me hek, kur kush me preashtim qka? Me preashtim doajes, të cilit e bojnë burat e ndershëm edhe burat e sinqert. E pa dyshim që në këtë gjami ka burat ndershëm. Pa dyshim që në këtë gjami ka burat të cilët e dojnë Allahun, se bësme pas dashtë Allahun kishin nejtë në deti, ja kishin nejtë të shpia në këtë zhegë, s'kishin ardhë këtu me madhnu Allahun dhe gjelal. E për hatër, që atinve burave të mirë, të cilët janë mesin tonë, ju lusë me bo doa që Allahun dhe gjelal me na i liru vlazni tonë, të cilët i kanë mshelë paha kovlezën. Lusë Allahun dhe gjelal me na i liru vlazni tonë, të cilët janë mshelë paha. Lusë Allahun dhe gjelal që atinëve shka është duke u bon zulum,
që mi unal zulumi. Lusë Allahun dhul gjilal që këti poplit mi prune kryesi, të cilët e kanë dertë punën tonë edhe gajlën tonë. E jo me na prune njerëz të cilët veç din me pira ki edhe nuk din kur Allahit mi thonë falinderit. Lusë Allahun dhul gjilal që Allahun me na uzu ka hajri dhe ka e drejta dhe ka e mira. Lusë Allahun dhul gjilal me na i bo nasib që të mirën me pasi të mirë edhe me përkrah ata, dërsa të keqen me pasi të keqen edhe me u largu prej sajnë. Lusë Allahun dhul gjilal me na i rujt poplin tonë prej shinave, prej tërmeteve, prej budalakijave dhe prej gjdo të keqe të cilën Allahu mundet me pru për me i ban të rbi poplin e vetë. Lusë Allahun dhul gjilal me na i fal gabime, që nuk ka njerë pa gabime, po ndoshta i bojna këto gabime pa vedije, inshallah Allahu dhul gjilal na i fal. E nëse i bojna me vedije, inshallah Allahu dhul gjilal na vedison edhe kthehemi në rrugën e tina. O vëllezër, bani dua, se është moment kër Allahu dhul gjilal e pranon duajë. لوس الله عز وجل من أيفال غبيمة أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.